Për disa ditë është një defekt në tubacionet e urave të zeza në vendin e njohur si kryqëzimi i Cerrikut ka krijuar një situatë shqetësuese jo vetëm për banorët që jetojnë këtu, por gjithashtu edhe për drejtuesit e mjeteve që frekuentojnë këtë aks. Për disa ditë është janë krijuar gropa me ujë, të cilat vështirësojnë qarkullimin normal të këmbësorëve dhe drejtuesve të mjeteve, të cilët thonë se është e nevojshme që të ndërhyet menjëherë për largimin e ujit dhe se qarkullimi duhet të jetë normal. Shumë shqetësim kjo rrugë këtu. Po zonë na më para, shumë në mbrojë rrugë. Është shumë keq. A po të mandruan kokë? Po jetojmë me motor. Ç'o probleme? Dihet se funksionon gjona në shkollë. Jemi mirë dhe kaq. Probleme. Ky kryqëzim është një nga pikat më të rënduara sa i takon lëvizjes së mjeteve pasi në të kalon unaza jugore e qytetit. E po ashtu edhe aksi nacional Elbasan-Librazhë. Ndaj edhe vështirësitë e shkaktuara për shkak të defektit bën që të ketë akoma më shumë rëndesë.